Itachi Uchiha. Po ai është. Pra, ky është ai. Djali i cili shfarosi gjithë fisin e tij. Akatsuki është një organizatë misterioze e përbërë nga rreth 12 shinobi. Secili prej anëtarëve të saj është i renditur në librin Bingo si krimineli pamëshirshëm i rangut S. Nga ata që janë identifikuar, njëri është Itachi Uchiha, nga fshati i fshehur në gjethe. Një njeri i cili shfarosi klanin e tij brenda një nate. Sasuke, sytë e tu tani duhet të bëhen drita ime e re. Ti je pjesa ime e kombinit. Për dhjetra vite me radhë, Uchihat vranë miqtë e tyre për të fituar Mangekyo Sharinganin dhe vranë të afërmit e tyre për të patur fuqinë okulare të përjetshme. Tani jeja këtu, vëllaçkoja im i dashur, do të të vras dhe do të lirohem nga ky fat i mallkuar.